Kryetari i Lëvizjes, vetëvendosi Albin Kurti, një herësh kandidat për kryeministër të Kosovës, tha të mërkurën se është bërë gabim në hapa lidhur me nismën rajonale për qarkullimin e lirë të njerëzve dhe madrave e quajtur Shengeni Ballkanik, ndërsa bëri thirrje për aleanca të tjera ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor. Nuk nis me Serbinë kjo punë. Nis Kosovë-Shqipëri, vazhdon Kroaci-Bullgari, vazhdon Sarajevë-Zyrtare, Podgori-Zyrtare, Shkup-Zyrtare, e Beogradi në fund, sepse i tillë çfarë është ai, i papenduar për luftrat dhe krimet e shkaktuara, në flirtim të vazhdueshëm me Moskën e Putinit, nuk mund të ketë prioritet. Rrjedhimisht mendoj që edhe mbledhja e Novi Sadit, edhe mbledhja e Ohrit ishin gabim në hapa. A i tha se Shqipëria zyrtare është dashur të presë formimin e qeverisë së re të Kosovës para çdo nisme rajonale. Unë nuk e kuptoj pse kjo nguti, pse ky nxitim me Novi Sad e me Ohër e nesër me Durrës, kur jemi në prag të formimit të qeverisë së Republikës Kosovës. Pra, nëse kanë pritur shumë vite, është dashur të presin edhe pak javë. Autoritetin e Kosovë kanë refuzuar përfshirje në nismën e Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut, ndërsa e kanë quajtur të pakuptim një gjë të tillë përderisa Serbia dhe Bosnia Hercegovina nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Partitë politike madje e kanë quajtur si përpjekje për ringjalljet të Jugosllavisë. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i hodhi poshtë vlerësimet e tilla, ndërsa theksoi se Kosova kësaj radhe nuk është penguar nga askush, por është vetë përjashtuar. Të rezervuar janë shprehur dhe Mali i Zi dhe Bosnia e Hercegovina, që kanë kërkuar kohë që të vlerësojnë këtë nismë rajonale. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.